qep dhe domate. Përgatisim brumin, 1 kg miell ola për çdo përdorim, krip dhe ujë të vakët. Brumin e lëm të pushojë rreth 20 minuta. E ndajmë në kuleç dhe i hapim në pjesë të barabarta. I lyejmë të gjitha me gjalp. I bashkojmë nga 5 dhe i hapim në një petë të madhe. Presim format dhe i hedhim harxhin e përgatitur. I mbledhim të gjitha, i vendosim në tepsi dhe i pjekim në furrë të parangrohur në 180 gradë për rreth 30 minuta dhe i kemi gati.